10 persona janë vrarë dhe 10 të tjerë janë plagosur në sulm ajror izraelit në kampin e refugjatëve Jabalia në Gaza. Raporton agjencia e lajmeve Safa, cituar nga BBC. Sulmi izraelit vjen disa orë pasi forcat e mbrojtjes së Izraelit paralajmëruan banorët në pjesën e Gazës Veriore që të evakuohen nga rajoni. Zëdhënësi i ushtrisë izraelite tha se ushtria izraelite po operonte me forcë të madhe në zona duke përfshirë Beit Hanon, Jabalia dhe Beit Lahja. Izraeli rriti ofensivën e tij ajore dhe toksore në Gaza me më shumë sulme ndaj militantëve të Hamasit dhe posteve komanduese, ndërsa të dyja palët shënuan për jetojnë e parë të një lufti që ka shkatruar një pjesë të madhe të territorit dhe ka shkatruar jetët e njerëzve të saj. Nga ana e tij Hamasi tha se goditi kryeqytetin tregtar të Izraelit Tel Aviv me raketë duke ndezur sirenat në Izraelin qendror. Dy persona plagosën lehtë sipas shërbimit të ambulancës izraelite. Ndërkohë, në një paraqitje para kameras, një zëdhënës i Hamasit vuri në dukje situatën e vështirë të pengjeve izraelit dhe bëri thirrje për ndalimin e raketave nga Tel Avivi. Morali dhe gjendja shëndetësore e pengjeve të mbetura është bërë jashtëzakonisht e vështirë. Rreziqet rreth tyre shtohen ditë ditës. Fati i pengjeve të armikut është i lidhur me një vendim të qeverisë pushtuese. Kjo çështje është jashtëzakonisht serioze dhe e rrezikshme. Ne nuk e përjashtojmë faktin që çështja e tyre do të futet në një tunel të errët që është i mbyllur dhe i shtyr për një kohë të pacaktuar e dështimit strategjik dhe moral për armikun në historinë e tij. Mëtej, ai palemëroi se ajo që ndodhi me pengjet izraelite në Rafah mund të përsëritet me të tjerët, për sa kohë që kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu dhe qeveria e tij vazhdojnë të jenë të papajtushëm. Kahlet Meshal, kreu i zyrës politike të Hamasit në Mërgim, u bëri thirrje vendeve arabe dhe muslimane të nisin frondet e reja të rezistentës kundër Izraelit për hir të lirisë dhe dinjitetit.